Mirë se vini. Sot do të udhëtojmë për të zbuluar dekadencën e kuzhinës shqiptare. Restorantet të shumta në Shqipëri ofrojnë gjithçka nga receta tradicionale deri te eksperimentime moderne. Tani le të shohim restorantet më të mira. Në vendin e parë është Oda. Ky restorant nostalgjik në Tiranë ofron pjata të pasura që përqendrohen te recetat lokale. Artigiano është restoranti tjetër. Një vend I cili përfaqëson magjinë e kuzhinës italiane e kombinuar me vlerat shqiptare. I treti në listë është Mulligjiu. Ky është një restorant me një koncept unik, I cili përqendrohet tek prodhimet lokale. Umami vjen I katërt. Ky restorant modern ofron një përzierje të shijshme të recetave ndërkombëtare dhe shqiptare. Në vendin e pestë është Padam. Ky restorant ofron një eksperiencë të veçantë me një menu që ndryshon çdo ditë. Restoranti Doro City vjen I gjashtë. I njohur për pjatat e tij të shijshme dhe ambientin e tij elegant, ky restorant është I popularizuar midis turistëve. Nëna Teresa është restoranti I shtatë. I njohur për pjatat e tij tradicionale dhe shërbimin e shkëlqyer, ky restorant është një nga më të preferuarit e vendasve. I teti në listë është Metropol. Ky restorant ofron një përvojë kulmore me një menu të pasur dhe një ambient të mrekullueshëm. Restoranti Ala Sante është në vendin e 9. Ky vend ofron një përzierje të shijshme të kuzhinës ndërkombëtare dhe shqiptare. Dhe në vendin e 10 është Seasons. Ky restorant I vogël është I njohur për ushqimin e tij të shijshëm dhe atmosferën e tij të ngrohtë. Këto restorante janë vetëm fillimi I asaj që Shqipëria ka për të ofruar. Çdo restorant ka një histori të veçantë për të treguar. Ndërsa bëjmë këtë udhëtim kulinar, le të shqyrtojmë më thellë disa prej këtyre restoranteve. Oda është një restorant që ofron një përvojë unike. Pjatat e tij janë të krijuara me pasion dhe dashuri. Artigiano kombinon perfekt kuzhinën italiane me atë shqiptare. Përgatitjet e tij janë të kujdesshme dhe të detajuara. Mulligjiu është një restorant që vlerëson prodhimet lokale. Ushimi I tij është një tregim I thjeshtë dhe I sinqertë I Shqipërisë. Umami është një restorant modern që përmbledh shijet më të mira të kuzhinës ndërkombëtare dhe shqiptare. Padam është një restorant I veçantë. Menuja e tij ndryshon çdo ditë, duke ofruar një përvojë të re kulinare çdo herë. Doro City është një restorant që I pëlqen të eksperimentojë. Pjatat e tij janë një kombinim I shijshëm I kuzhinës moderne dhe tradicionale. Nëna Teresa është një restorant që vlerëson traditën. Pjatat e tij janë të gatuar me dashuri dhe respekt për kuzhinën shqiptare. Metropol është një restorant që ofron një përvojë elegante. Pjatat e tij janë një përzierje e detajit dhe pasionit. Ala Sante është një restorant që ofron një përvojë të pasur kulinare. Pjatat e tij janë një përzierje e kuzhinës ndërkombëtare dhe shqiptare. Essato është një restorant që I pëlqen të surprizojë. Pjatat e tij janë të krijuara me pasion dhe dashuri. Këto restorante ofrojnë një shije të kuzhinës shqiptare. Ata janë një tregues I ndërlidhjes së traditës dhe modernitetit. Por nuk mbaron këtu. Shqipëria ka shumë më tepër për të ofruar kur bëhet fjalë për ushqim. Nga restorantet më të njohura deri te ato më të fshehura, Shqipëria është një thesar I vërtet kulinar. Gjatë kësaj udhëtimi, kemi zbuluar disa prej restoranteve më të mira të Shqipërisë. Por kjo është vetëm fillimi. Ne shpresojmë që ky video ju ka dhënë një shije të asaj që Shqipëria ka për të ofruar. Por mos harroni, ka shumë më tepër për të zbuluar. Shqipëria është një vend I mrekullueshëm me një kuzhinë të pasur dhe të ndryshme. Dhe kjo është vetëm një pjesë e saj. Dhe çdo restorant ka historinë e tij të veçantë. Një histori që është e lidhur ngushtë me kulturën dhe traditën shqiptare. Restorantet janë më shumë se thjesht vende për të ngrënë. Ata janë dëshmitarë të historisë dhe kulturës së një vendi. Nëse jeni duke kërkuar për një përvojë të veçantë kulinare, Shqipëria është vendi për ju. Dhe kjo është vetëm fillimi. Shqipëria është një vend I mrekullueshëm dhe I pasur me më shumë se sa mund të imagjinoni. Ne shpresojmë që ky udhëtim kulinar nëpër Shqipëri ju ka pëlqyer.
dhe kjo është vetëm fillimi. Ka shumë më tepër për të zbuluar në Shqipëri. Dhe ne shpresojmë që ky video ju ka dhënë një shije të asaj. Faleminderit që na ndoqët në këtë udhëtim kulinar. Shpresojmë që të na bashkoheni edhe për udhëtime të tjera. Dhe mos haroni, Shqipëria është një vend që ka shumë për të ofruar. Dhe kjo është thjesht fillimi. Ky video është një ftesë për të zbuluar më shumë për Shqipërinë dhe kuzhinën e saj. Shpresojmë që ju ka pëlqyer. Ju urojmë një udhëtim të mrekullueshëm kulinar në Shqipëri. Dhe mos haroni, kjo është vetëm fillimi.